te martesave kur të martohesh me dikënd që ki shumë të përbashta, po që edhe s'ki. Çka do të thonë kjo? Për shembull, unë jam më energjike, më foli, më jam më zhurmagjike, bardhyli është më i qetë. Po nuk do të thonë që i bën punë ka dal. Po ai e ka mënyrën tjetër. Po çka ka arrit te on për shembull, shumë gjana i ka marr ai prej meje, e shumë gjana unë i ku marr prej tij. E kemi bën një farë miksi, se kemi edhe mos pajtime, për shembull, këtë kam tjetër pikpamje, ai ka tjetër pikpamje, shtyhemi, jo s'është kështu, jo pashtu. Po gjithmonë e rëndësishme është mja respektu edhe tjetrit, ani që nuk pajtohesh, ani që ke mendime ndryshme. Se edhe martesa është një farë lloj, si me thonë, bashkëpunimi, kompromisi, e bën të bukur, se edhe ashtu vishë një farë vije drejt, kështu mja bo qefin tjetrit, jo, unë s'kom që mja bo qefin, absolutisht, edhe në që fse e pysë mendimi për një veshje, ose për një diçka, i thëmë, sa do që ty nuk të pëlqen, shumë bre kom qef, me ma thonë të vërtetën, se hitë si kom qef njërë që mja bojnë rafsh, thjesht nuk e du, jëmë qasi natyre. Okay. Kom të meta sa dush, nuk jam njeri perfekt. Pa të kejtë kemi të meta, po momentin kur veç arrit me të njofë një persona ashtu që shjet, të pranon edhe është shumë e kuptushme. Ashtë e vërtet, ashtë e vërtet, me pranun një tjetërën sa ma real që ashtu që shjet. A me ndon Adelin që më përgjësit të rejnët në Kosovë, jën duka arru me enjoy the moment, që thojnë, me shiu momentin, të menu shumë për, jo më vish për të ardhmen, për të menu ndështë edhe për detaje, persona që vish shkaktojnë lodhje dhe energjit keqe të gvetja, po poharojnë me e shiu momentin. A den qysh kjo është, qysh me thonë, kanë faj dhe s'kanë faj. Po thu? Për shumë arsye. Për arsye jeta qysh nga ka arë, për shumë të fillu prej rrjeteve sociale. Mu që ka pëmundën shumë, pavarësisht që rrjetet sociale, për shumë që edhe të në artistat, ose jo vishë dhe artistat, në përgjësi, marketingu, tana gjanat po bëhen përmes Instagramit të Facebookut. Okej. Okay. Mirë po, kur po te kalohen shumë, edhe para kur të rrit, për shembull, hala pa e ditë se çfarë profesioni kanë zgjedh, do të thonë po kret jetën, çish më thon më mirë çdo gjë që shohin në Instagram, mendojnë se ç'ajo është kret reale. Ajo është një farë mundimi. Për shkak se gjithmonë e lypin perfekcionin, lypin pse ai ka bu kështu, pavarësisht a kiti mundësi financiare ajo, si vajzat si djem, po vajzat nështë ta pak ma shumë, pra mundohen me bo jetën e dikujt, që nështë ai ka punu me vite tona, ose ajo, kurse ti e alo e re. Pra, ndikimi rrjeteve sociale është kogja i madhë edhe jo në aspektin pozitiv. I ka anë të mira, na e dim. Tash ndryshe është që na në këtë mosh di me menagju, po të rrit nuk di me menagju. E para, e dyta, a bo pak një varjete robotike, një varjete dinamike, na kemi ditë që kjo jetë ka më ardhë, se jemi të shku pak edhe drejt shteteve evropiane që nështë ta pak ma herët se na këto përvoja e kanë kalu, por zdo të më haru familja, zdo të më haru hapsirat e gjelbrimit, s'du të mi haru librat, nuk du të mi haru se shpesher dhe telefoni, po na hupe dhe muhabetin.